Gatë për të njësur pra miq, ja dhe treshe e gjykimit, ku kujtojmë gjyqtari i parë sot është Ervin Koçi. Ndërkohë, dy asistentë e tij pra që nisin takimin këtë gjysmën finale të parë. Ja ndërkohë dhe Xhemi, ku është fituar fillimisht pra nga Vllaznia dhe sulmi i parë është për ta. Ndërkohë që kujtojmë në fundjavë nisin dhe play-offet pra për vajza. Cilat kanë mbritur tashmë në fazën finale. Janë kualifikuar pikërisht Partizani dhe Flamurtari për në fazën finale pra të kampionatit në basketbollin e femrave. Ndërkohë topin ka Strober, pra udhëheq që Vllaznia 0-2. Ja ku është duke rinjtin nuk ka shkuar Tarin, ka marrë Tom Dabel. Niset për para. Ndërkohë që e kthen edhe njëherë për tek Davis. Kalon tashmë tek Tarin aty poshtë, i cili në zhytja. E bukur zhytja, ka kërkuar hapa nga stoli të urës për këtë episod, por i bukur kjo aksion edhe zhytja më pas. 0-4, pra Vllaznia u heq. Shkon tashmë. Strober. Edhe njëherë tek Ogden. Ogden i cili futet me pak force ndoshta. Duket Legendre ka shkaktuar fallin e tij të parë. Do të nisë stopi dhe njërë nga Vija Ansore. Ka të rishë, jemi në një playoff dhe në gjysë finale. Në mënyrën se si nisi kjo vit askush nuk mund të mendonte që do të mbrinim deri këtu në playoff, një kampionat që ndoshta nisi vonë, por në fund arriti pra të luajë edhe kupa, edhe liga unike dhe tashmë edhe kampionati pra dhe playoffi. Shohim tashmë. Top nga Vija fundore. Është me 21 sekonda ky sulm, i takon Vllaznisë pra nga Vija Ansore. Shohim, topi tek Shestan. Kalon me njëherë tani tek Davis. Ja dhe gjuajtja. Nuk ka shkuar, pastaj ka marrë Tom Dabel. Ndërkohë Legendre ka mundësi për tre, por depërton momentin e fundit, shkon aty poshtë, gjyqtari ka parë një kontakt në goditje në dorë, më sa duket. Topi do të nis poshtë gjyqtari, ka patur një goditje nga Tarin në dorë pra gjatë depërtimit dhe kështu erdhi një aksion pra për Vllaznin me 14 sekonda. Shkon ndërkohë. Davis tjera ka futur veten një cep pak të vështirë. E qonë në kraun tjetër kush lek ndrej. A i dëbërton, në mëndër fundit, topi ka dalë jashtë dhe i takon të utës. Të utë e cilja pas këtyre 2 minutave të para, ende nuk ka shënuar. Martin, Strober, Jakush, Dukri. Elon të Gorea. Ndërko Ogden. Qonë, Gorea. Gorea, këthën dhe njërë të Ogden. Ndërko që a i mundohet hynë nga krau i gjahë. Por, natërishë ka pak dërshirë së gjështë më në gjerash. Dhe në moment në fundit, topi i përpjasë në këmë. Shtu që është një tjetër sulm i humbur për ekipin e Teutës. Dhe i takon edhe një Vllaznisë. Ka Shestani. Shohim, Shestani. Por që kalon të klek në drejaj. Jaku dhe përtona i. Në fund e qonë atje në cepë kushtarin që gjuhën. Sak. Sak, Vllaznia ka filluar mirë. Është 0-7, u vejt pra Vllaznia. Pas tyre 2 minuta i gjysëm. Ndërko, Jakur Strober, o, zhytja e Dukiri. Shumë e bukur kjo. Ka shnuar, ja dhe kosh i parë për të utën. Gjithka erdi nga Dukiri aty, nga topin tabel. Ka rritur ta shnoj 7-2 dhe i Vllaznia. Ka dhe shnoj, dhe një, Tarin. Qonë, Shestani, topi posh, Vllaznia. Ka faul. Ka faul. Duket nga Dukri. Gjuajt e lira për Faslin. Parë nuk e ka shkuar Faslia. Në të kaluarën e ti ka luajtur me Teutën. Ja në kohë dhe dyta. Nuk e shkuar. Nuk e shkuar asinjë të dyja. Ogden arrin pasoj për një moment e Strober i cili nëziton për para vetë. Ike pak topi nga kontroli. E këthen të një tek Gorea, i cili gjuan për 3. Sak, sak për 3. Ullë e diferenca në 2 pik tani.
7-5 dhe ishë Vllaznia. Kujtojmë që në ndeshjen e fundit të kampionatit Vllaznia fitoi me Eagles, ndërsa Teuta fitoi me Gogën 80-81 në transfer. E marr tani Ogden. Ndërkohë Jaku shkon tek Zoria. Pasin në cep aty ku është Pelizier për 3, kalon avantazh Teuta. Kalon avantazh 8-7. Gondër, Sestani. Sestani i cili pason tek Tarin. Po që në fund gjyqtari ka parë një faull gjatë dublimit. Ja shikojmë ndrimin, duket të Richardson do të futet në lojë dhe Gorea do të ndrohet. Ne po shohim pra të ndërruar miq aksionin përsëritur, por duket diçka kërkon komisari Garës. Ndërko ka kaluar vetëm 4 minuta. Jaku është Davis. Sakt shëron Davis. 10-8, u veç Vllaznia pra me 2 pikë. Strawberry, edhe njërë Dukri. Shkojmë tani tek Ogden. Kalon tani tek Richardson. Ndërko jadhe Vjedhja kundër sulmi Tarin, i cili shkon vetë, jadhe zhytje. Ja dhe zhytja e Tarin ka shënuar duke shkuar në plus 4 Vllaznia në këto momente. Edhe një Strawberry. Po Pelizier, ja gjuhet për 3. Dhe në fund kopë ka përfunduar pas tabelës jashtë. Dhe 10-8 me plus 4 Vllaznia. Ndërko, Lek në rejë. Shonë, Sestani. Ja dhe një, Tarin. Kalon tani, Sestani. Sestani, cili dhe përton, në momentër fundit, gjuën nuk e shumë, atër ka delë jashtë, prej ka fundit është në Strawberry, dhe i takon edhe një Vllaznis. 14 sekonda, kjo shumë i tyre. Shkon nga vija fundore, ka marrë Sestani. Sestani tiri pas blokut, ndalon dhe gjuan për 3. O, sakt Sestani, shkëputën në këto momente Vllaznia me plus 7, 15-8, pas 5 minutave. Kopën e ka Dukri. Shkon Dukri, tiri po depërton, po mërë fundit. Jaku gjuan, nuk ka shkuar. E, ka marrë Tarin, topin. Niset, diçka nuk funksionon në sulmin e Teutës dhe Miljatovic po i drejtohet gjyqtarisë ndoshta për të marrë pushim. Ndërkohë Davis i cili futet për 2, nuk ka shnuar. Nxiton tani Strawberry, një pas përpara tek Ogden. Ogden pason aty poshtë, Pelizier shumë i shpejt poshtë. Ka ndërhyrë lojtari dhe ka goditur tabelën. Ka ndërhyrë mbrojtësi, ja shikoni edhe një herë momentin kur topi e ka kaluar pikën më të lartë për ato trajtorës. Poshtë është i rregullt për Teutën, kështu 15-10. U veç Vllaznia me 5 pikë. Ndërkohë që do të kemi ndrim tani tek Vllaznia bëhet gati fundal për tyrën e lojë. E ka Tarin, edhe një Sestani. Sestani cili ndalon dhe Jaku gjuan për 3. Sakt. Shkon tani në plus 8 Vllaznia, 18-10, fillim shumë i mirë. 6 minutat e para tregon qartësi skuadra e Vllaznisë në sulm. Jaku është poshtë Richardson. Ndërkohë aty poshtë nuk ka arritur të shënoj. Në kohë që Teuta po përgatit një ndrim, Miranović do të hyjë në lojë. Shohim se me këtë do ta ndrojë me shumë mundësi me Strawberry, po me Strawberry do ta ndrojë, ndërsa tek Vllaznia ulet pastria dhe në lojë kundaj. 4 minuta mbeten nga kjo periudhë e parë. 18-10, u veç Vllaznia, por tani ka mundësi pra Richardson ta ul pak diferencën. Këto dy gjuhë të tjera. Nuk ka shnuar në të parën. Shënon të dytën, pra një nga dy arrin të shënoj, Richardson ulet në 7 pik. Edhe njërë, Tarin. Arion tani tek Davis, o, ja vjedhja Ogden, cili shkon vetë.
O zhvite në fund me të majtën e tij. Arrin Shenoj duke ulur dimin, i cili po futet në zonë. Në fund, pasi në cep. Ja ku vjen gjuhet e Shestani për tre sakt. Sakt Shestani. Ka një formë e dhikë fizike 21 me 13 plus 8 edhe një Vlasnia. Kove të kë Dukri. Dukri i cili po depërton. Në fund, gjyhtari thotë që ka një faul, koshi është i pavlefshëm, është bërë shëlluar më parë. Fauli është shkaktuar që tek triblimi dhe kështu fauli ka shkaktuar. Tarin do të nisë nga Via Anson. Fauli i parë për Tarin. Jako është momenti sa duhet, ku ka ulur dorën në atë mënyrë, ndërkohë Jako është Perizier për tre gjuhë, sakt. Sakt Mić Perizier. Realizon duke çuar Tarin në 5 pikë diferencën. 21-16. Edhe një Shestan. Dërgo Tarin. Tarin që do të luaj një menjë. Depërton në fund, gjyhtari ka parë një faul. Pak edhe topi pak i ka ikur nga kontrolli Tarin. Por në fund duke munduar ndoshta të vjedhë të topin dhe Miranović, aty kanë shkaktuar faul. Ja shikojmë më njëherë. Jaku është momenti kur vjen pra Miranović dhe jep gjuajt e tjera pas është plotësuar numri personaleve pra për Teutën. Kështu janë bonus. Të parën e ka shënuar 22 me 16, pra me 6 pikë u theq në këto momente Vllaznia në këtë transfer në Durrës. Shohim ndërkohë këtë dytën. Pra arrin Shënoi duke quar në tome dhe në plus 7 të ekipin e Vllaznis, 23-16. Miranović, Richardson, edhe erë të këtë Dukri, kalon të një të Ogden. Ogden, në cili diçka i thot qëndrës ti për të animuar me blok, ka i afrojnë nështë të vëvën e shu që i gjuën për tre. Richardson, gjuën. Zhytja e Dukri, i pandajqëm ati në tabel. Tjetër zhytje në një top që e ka fituar nga tabela, pra në një rebound të sulmit. Shoulder, Davis. Do një top fikë nga kontroli, kundër sulmi për të utër. Nisë Dukri. Nuk nëziton, pason të kë Perizier. Ja ku gjuan për tre, e shkurëtër. Edhe njerë, Ogden, vetë gjuan, me tabel sak, sak që nënë me 3 pikë të një diferenca, 23 me 20, 2 minuta ka kjo periode e parë. Nërko që Vllaznia do të bëjë gati një ndrim, do të bëtë Dixon gati. Edhe njerë, Lek Ndrej, shkon të këtari. Ja dhe njerë Davis, Lek Ndrej. Shkon, Lek Ndrej. Po kërkon sekonda tani në fund, 3 sekonda, ja ku gjuan vetë për 3, nuk ka shnuar një top që e merë Ogden, nisen kundër sulm tani Teuta. Ogden dhe Berton, në fund e pason të vjetë e Kmiranović, a i tek Dukri, Dukri i cili gjuan për 2, sak, afrohet Teuta me një pik. Afrohet me një pik, kujtojmë avantaj më i thelli Vllaznis ishte me 8 pik, kur shifrat shënonin për 18-10, tani 23-22, Vllaznia me një pik avantaj. Bëhet gati Cooper për tyrë në lojë të Vllaznia. I lë vendin Cooperit dhe Dixon në lojë për të shikojmë për Tarin. Po, për Tarin ndrohet edhe ai. Ka më shumë të uta, gjeti koshin, gjeti tre pikshat. Ja dhe falë tani të Kmiranović. Shohim, falë ishte Dixon. Është falë i ti parë, to bidot njësë nga Via Ansore. Pra sulmi është në 15 sekonda për Teutën. Ka marrë Pelizier, ja ku është dhe një Miranović. Shkon tani tek Ogden. Dhe për tonaj, Ryan Ogden. Ka fal, përke, gjuhet, ja, për Ogden. Dhe tani mund të shikojmë ndoshta barazimin e Teutës, apo dhe të kapërcej për para, ndërkoj që Pasha po bëhet gati për të një lojë dhe duket pas gjuajtjeve të lira do të ndroj pikërisht Ogden. Shkojmë tashmë Ogden. Një tarë pra që ju afrua Teutës ju bashkua për para kupës. Në dy të rëndeshi për para kupës. Dhe në ndryshë soli ndryshim në skuadrë, gjithë shkaj barabar tani, 23 me 23, në të shumë dhe gjuhet e në dytë,
Ja, pra gjuaj dhe 2 dhe Teuta kalon avantaj. Kalon avantaj nga 8 plus që ishte Vllaznia, tani Teuta ka kaluar në avantaj me 1.24-23. Është sulmi Vllaznis, 1 minutë 2 sekonda pra mbeten nga kjo periudhë e parë. Martani Shestari. Ja dhe një Cooper pasi për tek Dixon. Edhe një Shestani. Sol tek Davis. Davis I cili pason dhe kundale, shumë ljarë nga zonë e ti, kështu që ja këtën dhe njerë Davis, që gjuë në fund për tre, nuk e shnuë, topin tabel, e ka marrë me vështirësi, Dukri dhe njësë të kundë shumë me Miranović, pasi, I gabuar Shestani, ja dhe në fund, edhe I përpichet, por e ka prekur vetë topin, kështu që ka dalë jashtë, Shestani me gjithë top, ndajti takon Teutës, në këto 25 sekundët të fundit të kësaj periode. Ka marrë tani Miranović. Shoj. Miranović. Edhe një tek Richardson. Ka topin, nuk duan nxitohen 10 sekonda. Ja Miranović I kontrollon sekondat, ndërkohë që kalon dhe e humbet topin. Hera e dytë rresht pra brenda 1 minuti. Hera e dytë rresht. E ka humbur topin edhe tani për Vllaznin 4.5 sekonda. Davis, topi tek Shestani. Ndërkohë 1 sekond ja dhe gjuajt e Shestanit dhe nuk ka shuar. Përfundon kjo periudhë e parë me një avantazh prej vetëm 1 pike pra nga Teuta. Orçile. Këti pushimi Gati për periodën e dytë kemi dëgjuar Bilalin pra në stol në skemën pra që uzonte për të nisur tani këtë periudhë e dytë. Sonda. E ka Pelizier. Ja dhe një. Richardson aty poshtë me të majtën gjuar. Nuk ka shtuar, vetëm Erton Dabeli. Ndërkohë që në fund nuk realizon dy rriesht kundër sumit tani me Davis. Davis ja ka vjedhur Miranović, ja ka vjedhur, nxiton përpara. Shikojmë vetë shkon në fundet të djathën, nuk shenon, gjitohet. Ja, do të ndroj Miladović, sepse janë 2-3 gabime rriesh në anë ti. Oh, në fund Dixon, për pak, zhyllet dhe tishtë shumë e bukur, po nuk ja dhe në fund dhe ja I gjuhet e Shestani, asaj nuk shenon për tre, topit për fundën jashtë. Ja, aksionit bukur, Dixon, minutar shumë spektakolar, atlet, e kemë parë gjatë gjithë të sezonit, qëfar ka bërë, shikon edhe njerë. Nuk ka mundur do të të zhysë, ishte bukur. Nërko që e ka dhe një Richardson, Jako Stroberi, shkudrua pra Miranović. Ka dhe një Pasha, Stroberi. Dhe do pasi poshtë, ja dhe! Shytin që kërkon dhe Richardson, ka marrë faul. Qëfar ndodhë nga dyra krat, kemi lojtarë shumë të fuqishëm, shtatjarë që kërcenë shumë. Dhe zhytin janë bërë fare normalet të një. Shikun e dhe një, ja, kjo është faulit. Ja, ky është falli në zhytje që nuk u arrit. Ndërkohë Shestani është ndryuar pra për Vllaznin. Dhe është futur në vend të tij Martin. Pra pak a shumë Vllaznia tani ka formacionin e dytë përveç Davis, të gjithë të tjerët janë pjesë të stolit për këtë fillim periode të dytë. Do të shohim edhe këtë gjuajtje, nuk ka shkruar Richardson pra 25-23 veç Teuta. Kata një Stroberi që në fund e qonë atje në cep. Nërko kjo gjuajtë për tre, nuk a shkuat Pasha. Ka përfunduar jashtë. Ajo që farë duket pak të në këto minutët parë është tabela që është më nën kontrol të Teutës. Fitojnë shumë tope në tabelën e sulmit pra e qoftë Richardson apo dhe Dukri. Gjatë ndeshja shumë ekuilibruar, shumë delikate. Është shumë ndryshë nga ajo ndeshje fundi që kemi parë në këtë fush, në këtë parket me styrë gjithë skuadrave ku Teuta pra arrit ta fitonte dhe të shkëputej shumë në periodën e 4, mbi 15 pikë, mbi 18 pikë. Është ndryshe, absolutisht ndryshe, sepse në këtë takim Vllaznia nisi me avantazh. Ndërkohë që Ogden do të hyjë në lojë, do të ulet Pelizier, gjithashtu dhe Hundal është ulur për Vllaznin. Pra
shtyrur hundal dhe në lojë pasdia. Përkat Davis. Jago vjen gjyhet për 3. Ndërkohë Martin shkon sa kërcen për të marrë tonda vet, por nuk e zotron dot, ndërkohë Strawberry fiton tani kopja aty tek Pasha e kthen në qendër tek Richardson. Do Ogden, edhe një tek Richardson. Fidel Richardson futet me të majtën e tij. Sakt. Sakt. Kalon këto mende në plus 4 të Uden 27-23. Kadesh më dhe Davis. Jago është Dixon, po bëtë gati lek drejaj për tyrë në lojë tek Vlasnia. Në po vjen gjuhet e Cooper, nuk shëno. Shkojmë da shpi. Shtë Ogden. Jago vjen, Dukri, dhe përtimi, nuk është shumë asaj. Bëhe ka rimarë njërë Davis. Ziton Davis. I tiri në fund. Oh, Davis! Davis, fa ka bërë me këtë shqytje! E bukur ishte gjithçka në depërtimet dhe finte që bërë sikur do të pasonte në kraunën e tij të majt, por në fund ja ka liruar vetes koridorin për shkuar tek shqytja. Ktu me 2 pikë u dhëj Teuta 27-25. Gadin Strawberry. Shtoj faul, faul në shoqërim thot gjyqtari, pikërisht nga Martin. Do të shkojmë ndrimin, do tulet lek ndrejaj. Në pak duke të vazhdimia do të rikthej edhe njërë titullarët. Katër, Strawberry, Richardson, Gjua. E ka marrë Pasha. Shumë topa të rasteve të dyta ka marrë të uta sot. Pak të dherë tani. Niset Pasha. Sakë për dy. Plus 4. Plus 4 të uta. Katër edhe njërë lek ndërë. Kalonaj, ja ku dhe përton. Në fund pasin poshtë të Gixon. Dhe në rastin e dytë nuk qëronë. Dy herë jesh ka gjuaj dhe nuk ka shruar të përkëtan jashtë. I takon e njerë Vlasnis. Ndërkohë Dixon ndrohet. Shohën duke të Bilali diçka i kërkon në lojtarët e tij pra Dixon sepse kam përshtypjen nuk ishte ai për të ndruar, po shkoj vetë, ndrua vetë pas koshit humbur. Dhe po i fletët dy në stolë. Kësh momenti që kamera dhe mikrofoni hynë e inkuadrojnë dhe kapin diçka nga fjala e Bilalit që i thot Dixonit që duhet marri topin e tabelë është ajo që dhe përmendëm pak më parë ku problemi ndoshta për momentin tek Vllaznia është topin e tabelë pra reboundi që Teuta i merr shumë topa në tabelën e Vllaznisë. Ogden. Gjuan. Nuk ka shnuar, ndërkohë që ka hyrë dhe Gjonaj në lojë për Teutën. Të shtullur Dukri në këto momente. Lek ndre. Shonë tani, Tarin. Tarin i zirë futët poshtë. Për dy, nuk ka shnuar. Dalë, Tobias. Në tjetë dhe njërë i Teutës. 29-25, u dhejsh Teuta. Shonë tani, Strawberry. Ja dhe një Strawberry, kiri ka shqesime në Martin, aty që e ndjek dhe ndjek mirë, pa e shtyrë me duar, ndërkohë që ka shkirur vje në moment që ka patur topin pra lojtarit të Teutës, shtu i takon edhe një Vllaznis, një periudë të dytë, kjo shkam të pak më me tension se sa periudë e parë, më e vështirë për skuadrë për të shënuar, edhe gabimet të sikur janë shtuar. Ka dhe një lek drejë. Depërton, ja ku shkon vetë, sak, gjithë depërtimi ti në zonë. Dhe në këto momente ullet në 2 pik diferenca. Ka tani, Ogden. Shkojmë Ogden që në qka kërkon të kryetarët e ti, Penizje për bëhet gati për tyrë në lojë të Teuta, pra për të ndruar. Këto Pasha. Shkojmë Pasha. Ja në fund ka fal. Këtë gjuhet e tjera. Pra falli është i Tarin dhe është falli i dytë. Nërko që Pelizjerë do t'hynë e loj pas gjuhet e tjera, do t'mërë pashën, pra. Edhe
Dukri do të futë në loj. Shumë dhe gjuhet në dytë. Nuk ka shkuar Pasha. Shumë bedo kështu rezultati pa ndryshuar. 29-27 të uda u veq. Katëri, Martin. Shumë Martin për të Faslia. Faslia, Martin. Por që pas këti bloku shkoni sa shpejt dhe përton. Shumë, shumë të mirë. Vlasdia ka depërtimin në këtë periodë të dytë, sepse po arrin të qaj zonën, të depërtojë të shënojnë, pak më parë Davis. Mëtej Legendre dhe tani dhe Martin kanë barzuar lojë 29-29. Ogden. Ogden, Richardson. Ndërko, hapa. Hapa nga Gjonaj. Hapa nga Gjonaj. Do të kemi ndrime tani. Do të ulet Richardson, ndrimi parë për të sot. Dukri në lojë, edhe Pelizier në lojë dhe Pasha është ndruar. Pra dy ndrimet e uta, 4 minuta 33 sekonda. Shohim tani Martin. Kove të këfastia, Jago vjen gjuhet e ti. Sakt, sakt për 3, pak aventurë, po ja doli. Dhe e kalon dhe njërë Vlasdi në avantajë. 32-23, Vlasdia u veq, ka rimar avantajë që nga periode e pak. Këtë nga Pelizier, Jaku gjuon për trej, nuk ka shkuar, në tabel, e ka marrë Lekndrejaj, nëziton vetë. Për parë Lekndrejaj, në fund shkon, për djathë nuk ka shkuar, e ka marrë Dukri, nisët Pelizier. Pelizier edhe i kundë shumë i vetë, ndërko që në fund gjuon, asa i nuk shënon, të dy krat po nëziton, po ka bojnë i gjuon, e katën i tarin, dhe falë, falë, falë nga Strawberry. Do të ketë shukojnë vendimin e Vlasnis, por ndërko është marrë dhe ky pushim. I kërkon pra që ta blokojnë të kalim të tijin e më pas gjuhet e për tre, ndërko i flet edhe për tabelen duke e vëndë duke faktin që ndërko shojnë Strawberry, shënon, bëni pun shumë mirë Ogden duke vjedhur topin. Dhe më pas asisti për të Strawberry, cili shënon me një pik u veq Vlasnia 32-31. E katëni, Lekndrejaj. Ja të përtimi, Lekndrejaj për 2, sak, sak, kalore plus 3, edhe një kuadre Vlasnis. Dhe to Dukri shkon për balë Vlasnis, gjuan për 2, nuk ka shkua, karinga ma të më nabel, nisët Martin. Martin, Jaku pasonë në fund, aty të Lekndrejaj, me tabel, sak, shënon. Dhe jemi në këta avantajnë plus 5 për Vlasnin, 36-31. 3 minuta nga periode 2. Në gjithë Vlasnia 3 herë nuk të ndihurë në fushime. Jaku vjen gjua tja. Nuk ka shkuar gjone. Dukri nuk ka shkuar. Dhe të ketë gjyë gjone dhe gjua. Ka diçka që dhe Bilali pra e tha në pushim që ata po në përshaktojnë dëme me tabelen, me topat në tabel që po marim. Në tabelen, në tabelen e Vlasnis. Shëmë ndërko dhe gjuhet e në dytë me 4 piku dhe i Vlasnia 36-32. Ndërko edhe dyta pra e sak me 3 pik diferenca. Shkëm të rinë, e ka marë Martin. Martin i sili mbrojt e Strawberry. Këlluan një minutash të plot, Martin ka përshymen po pushton gjatë shestani. Ndërko Tarin, ka topin. Tarin i sili pason të Kvaslia, ja dhe gjuhet e ti. Nuk është një. E ka marrë tani Pelizier. Ziton me Ogden. Pasi tek Strawberry cili gjuan për 3. Nuk është shumë asaj. Po që Karin e pason me njerë tek Martin. Ja pasi për Lekndrejaj. Dhe ka kosh personal. Ka kosh personal. Shtu. Kalojmë në të diferencë në të momente. 5 pikësh. Ja dhe njerë falli. Nuk ka falë, pra të pakën një gjithar duket ka këthyrë, ka këthyrë falën, ka vetëm kosh, ka vetëm kosh 38-33, pra plus 5, ka dhe njerë Dukri. Këndër. Dukri i qiri do t'a luar me Vlasnin një me një. Gjuhon, ka nuk shënon.
të gjuajnë më largë të një betarët e të utës, janë larguar pak zonës. Jakush, legëndre. Nërkohë, pindja e bukurës, dhe shënon, duke shkuar tani në 20-33, Vllaznia në avantazh me 7 pikë. Dukri. Nërkohë që ka dorëzuar topin. Legëndrejaj, Zitonej, pasit e këmartin, dhe në fund, ja zhytja nga Tarin. Plus 9 në këto momente, shkon Vllaznia, çfarë aksioni këtë. Një kundërshujmi shpejt, interceptimi, kundërshujmi dhe 2-3 pasime, pra në pak sekonda zbresin Crown tjetër dhe arrin të qojnë tani në plus 9. Ndarur të vrullë dhe një të Vllaznis, dëgjuam Bilalin, i cili vazhdon ti përsëris dhe ti kërkoj disa herë pra për tabelën, pra dhe reboundet, ndërkohë që në këto sulmet fundit kanë arritur pra që të marrë një interceptim dhe të nisën shumë shpejt në kundër shumë duke shnuar ajo që është arma e fortë të Vllaznis në periodën e dytë është depërtimi, e kanë gjetur shumë të papregatitur zonën e Teutës duke depërtuar dhe duke shkuar pranë koshit dhe jo me tre piksha, ndoshta siç zakonisht vekin parë të gjuajnë dhe të luajnë pra Shkodranët. Sidoqoftë vjen një piksh pas disa aksionesh për të udhën, 42-35. Ndërkohë Cooper po ja për tre. Po tre nuk ishte si ndodhte ndryshe se kemi mësuar ta shohim Vllaznin shnoi për tre, sidomos Cooperin. E kemi parë shnoi edhe 5 dhe 6 tre piksha në një ndeshje. Kështu me plus 10 Vllaznia 45-35. 45 sekonda nga perioda e dytë. Gorea. Jaku futet. Ndërkohë që pason tek Strawberry. Strawberry që në fund e çon tek Ogden. Pasi është i mirë për tek Pelizier që juan nuk shiron për 3. Nxiton tani Cooper. Me shpejtësi tek tre, nuk e merr të topin. Tarin. Faull besoi po në sulm. Faull në sulm. Jesi teknik. Ndërkohë që proteston trajneri i Vllaznis, pra Bilali, po kam përshtypjen ishte dukshme në goditjen me bryl ndaj lojtarit, padyshim me paqëllimshme, në dinamike sipër, në depërtime sipër. Dixon në loj, Tarin do të futet, do të ulet, Tarin do të ulet patjetër sepse ka 3 personale dhe janë dhe 26 sekonda, ndërkohë që ulet dhe Pastia dhe futet dhe Hundal bashkë me Dixon dhe Kërkon pushim Vllaznia, pra Bilali, kërkon pushim, por shojmë pak kaotike situata në këto momente. Gorea, sepse në fakt topi ishte futur në lojë, nuk mund të ndalonte për të marrë pushim, të kishte drejt komisari Garës. Edhe një. Strawberry, ja depërtimi, dhe kosh, ka dhe një gjuajt e të lirë. Ka edhe një gjuajt e të lirë. 7.7 sekonda në mbretën. Ndërkohë që kalon në 8 pikë diferenca, 45-37. 7.7 sekonda mbetën pas sa gjuajtë të lirë dhe çikon nëse merr pushim pra Bilali siç e kërkoi. Pak më parë pra nuk i dha pushimin sepse topi kishte hyrë në lojë, kështu që po, tani është pushimi. 45-38 me 7 pikë u dhejsh Vllaznia në të momente me 7 pikë pra në të fund periud. Kësa e periode Topën e ka marrë Cooper. Faul është fauli i tretë i Teutës pra si skuadrën në këtë periudhë, kështu që nuk ka gjuajtë të tjera. Fauli i dytë i Strawberryt vet ai pra ka të dytin. Ndërkohë 6.5 sekonda në kronometër. Shikojmë topin e ka lekë ndrejaj. Pra me këtë faul vetëm mund t'ja prishin skemën. Ndërkohë Cooper
shumë i shpejt është, por për këtë jashtë dhe ka 3.3 sekonda. 3.3 sekonda, Vllaznia merr sërish pushim. Merr sërish pushim sepse kërkon që të organizojë pra një skem në aq sa mbetet, pra 3.3 sekonda. Ajo që edhe pak më parë e përmenda, të sulm që duhet të ketë një skem të mirë, një blok mirë që gjuaj ndoshta lekëndre, ja ta shikojmë se si është. Topi shkon tek Martin, Martin i cili në fund ndalon dhe gjuan për 2, nuk ka shkuar. Nuk ka shkuar. Në një farë mënyrë skema shkoi, ndoshta ashtu siç e kishin planifikuar. Ndoshta nuk e mori lekëndre siç ishte përgatitur, por sepse bloku i parë ishte për të, por e mori Martin, ai nuk gjuajti për 3 siç doli në pozicion e parë. Depërtoj dhe aty nuk mund do të qenonde. Pra kështu mbyllet perioda 2 dhe pjesë e parë ndeshjes, edhe pse psoj gjatë fillimit të periodës së dytë një përmbysje nga skuadra e Teutës. Një pushim i shkurtër miq dhe kthehemi për pjesën e dytë të kësaj sfide. Jemi rikthyer të ndërruar miq pas këtij pushimi. Nis tash për pjesa e dytë e kësaj sfide mes Teutës dhe Vllaznisë, pra pjesa e dytë e kësaj gjysmë finale të parë, ndërkohë që njëkohësisht po luhen dhe takimet e tjera, sa të ka shkuar fastia. Po luhen edhe gjysmë finale tjetër mes Gogës dhe Tiranës. Ku kujtojmë Goga u dhejt 33-28, ndërkohë që në sfidën mes Partizanit dhe Dinamos, në ndeshje vlefshme për play-out, Partizani u dhejt me 7 pikë diferencë pas përfundimit të pjesës parë. Ndërkohë sa po në shkuar në Perizia, bashkëtemi në lojën tonë, 7 pikë në të moment u dhejt Vllaznia, një pjesë parë që të kujtojmë u shtuput njërë Vllaznia me 8 pikë, me 8 Teuta, kalojnë në avantajë, dhe në 4-5 pik, 6 pik dhe Vllaznia sërish e përmbysi duke shkuar maksimalisht deri në 9 pik, sa që janë dhe tani 49-40. Këtu vjen Richardson, Dukri, edhe njërë tek Ogden. Këtu jaku është Richardson, Dukri poshtë dhe në fund sakt shënon, shënon në tabelën me zotron. Kalonte direkt në drejt. Pasi poshtë, Paslia, ja ku vjen Kristani, tiri pas fundës në fund, pasin poshtë të këtari, gjuan, dhe ka fal. Ka fal. Këtë gjuan e gjia për Tarin, pra po da shikonit të gjitha ndeshjet, të gjitha ndeshjet janë një diferencë shumë të ngushtë, pra të treja takime, divizionale finale dhe play-outit. Në treja takimet janë me këtë diferencë tek 5 apo 7 pikë, jo më tepër. Kërkon një ekuilibër të madh. Ndërkohë që ju kujtoj edhe për sa i përket pra femrave të cilat nisin finalet në datën 1 qershor, ndeshja e parë në Vlorë, Flamurtarit Partizani. Kështu siç ishte edhe finale e kupës. Sol, Pelizier. Jaku vjen Dukri gjuajtë, sakt, shënon, shënon Dukri. Ndoshta pak nuk ka humbur më ndeshje, nuk ka humbur më asnjë ndeshje që nga kupa. Dukri ja dhe faull ndaj tij, faull. Nuk ka humbur, kujtojmë që ato ndeshje të kupës ku shkoi deri patjetër deri në finale dhe drejt trofeut. Lekëndre do të ndrohet. Dixon në lojë. Në të 5 ndeshjet pra të fazës 3, Teuta fitoi, ndërsa Vllaznia, me tem që humbi në këtë fazë të 3, humbi me Partizanin. Humbi me Teutën. Shohim tashmë dhe të gjuhet e dytë të Dukri.
Pra me 4 pick diferença, 2-0, 2-5. E agora Dani, Cestani. Cestani, passa para o Dixon. Calhou Dani, Dirk Davis. É dinheiro, Cooper, tira de 1 para 3, Capal, 3 juízes de 1. 3 juízes de 1 para Cooper. Para saca, Cooper. Está a pés e a 12 de pés, o Reis Bosnia. Chama agora a 2 da aposta, saca. Shumë dhe ndrimet në mbrojtje që po bëjnë me njëri tjetër, përsa duket Shestani ka marrë në mbrojtje Strawberry, ndërsa Davis do të ndrojtë Pelizierin. Pra 52 me 25 plus 7 është Vlasnia në këtë transfer. Shumicë e minutave ka qenë në avantaj. Atë në Ogden. Shohen Ogden. E janë fund, e fut pak vede në rrëmuj, për pakten arin që të marri faul. Është ja dhe njërë, shojmë, është e prirur që shkoj gjithon drejt depërtimit dhe kjo që nësa nuk është e letë, sepse zona është mbyllur mirë nga mblojtje. Shojmë, Richardson, do jaku gjuar, dhe ka shkjur, ka shënuar, nërkoj që gjithar kërkoj që të pastrohet parketi, Jordan dhe që për e thore dhe që ndoshta me pak kokë forci e kërkon ndoshta vënd e pa vënd depërtimit dhe paktën këtë pjesë, pra Vlasnia e ka mbuluar pjesën e qëndrës e zonës, por pak më të vështire ka të kato gjuhet e për tre që dhe Bilal ja tha vetë të lutarve dhe ti. Shonda të Shestani, 52-27 me 5 pik veç, Vlasnia kadri, Fasnia i 3 e lëdhë një për Shestani ndërkohë që Njaku dhe përton dhe në fund sak, sak Shestani, më i shpejt nga gjithë aty në fund. Iset Strawberry. Njerë tek Richardson. Jako shkon tek Dupri. Kalon me njerë tek Pelizier. Pelizier i cili deporton, kishtë më si deporton me vetë. Por Ogden ka shkiru vijen ansore, ka shkiru vijen jashtë, pra Pelizier është shumë e çuditshme sepse ju hap korridori dhe nuk depërtoi vetë drejt fundit, por vendosi të pasojë. Plus 7 Vlasnia 54-47. Nisën Shestani, Jagos Fastia. Në do Gorea do të bëhet gati. Edhe një Davis. Davis futet. Janë vënë të majtë sak. Sak do një një patetë që bëjnë mirë. Bëjnë mirë Amerikanët. Ata shkonë në rinë plus 9 Vlasnia. Strawberry. Jakub vjen gjuajtja, sak, shënon ai, shënon ullet në 7, diferenca, Shestani. Shon, Shestani. Kalon të këpastia. Shestani fili për të vërton, dhe në shë moment në fundit. Nuk ka rindot, duakohet, kundër sulmi, pasi shumë i fort. Dukri, ja dhe njerë, gjuajtja, Strawberry për tre, nuk ka shkuar, shkuri sa është ashtërshuar luftën në tabelë. Në top që ka përmuar jashtë dhe i takon Vlasnis. Dua krahët të tërgojnë pak nervozizm, do është në ato betejet e tyre në tabelë. Në kohë ndaj në lojë, Hoxha gjyhtari pra, i bëmë e dje pra, trajnerit Vlasnis Bilali, do është për protestat më teshme, do të pjetë dhe falë të kënikë. Ja, do të Shestani. Dëmë nga blogu Cooper. Ndërko pas për të Dixon. Dhe ja pasi, Jojnje. Jojnje të përmën jashtë. Ndërko që protestonë Bilali për episodin e fundit. Edhe një, topi për të utën, Pelizier pra e ka marrë, ka ndodhur aty ndosë një përpjasi me trup, jo tek topi dhe ndaj ka shkuar dhe i pasë është të përkërkom Bilali, nërko Strawberry. Ja dhe bloku, bloku i Dixon i pasë të përkërkom, si është ka dalë jashtë,
Ka 5 minuta nga kjo period e tretë, ndërkohë sekonda janë vetëm 6 nga ky sul i Teutës. Këtë Miljatovic nga stoli ndoshta për skemën. Çfarë duhet tani në këto 6 sekonda? Sepse duhet një gjuajtje e shpejtë. Tani tek Strobri, i cili merr vetë për sipër, ja ku gjuan për tre, por nuk shënon. Po tabela ka marrë Gorea. Edhe një. Rizje, Gjoko Dukri, oh! Qfarë ka bërë Dukri, sa ka fluturuar 56, 51 plus 5 në këto momente. Sa ka fluturuar Dukri, pa përmbajtë që pasit Davis, e vje Hundal, Gjoko Cooper, e Londari, 5 e Kristani, Jaku ndalon edhe dhe gjuan për tre. Shkuder, Davis se mërë vetë nga vetë, sakë për dy. Sakë për dy shënot. Shtu, 58-51 vlas një uveq. Kadrë edhe njërë, Dukri. Shonë, është Strawberry, pra Dukri për i fiste për blokun, ja i bën Goreas blok. Goreja ka topin, ja këtë njërë Perizierit. Perizieri cili edhe i kërkon blok, ndërkohë që ka 4 sekonda duhet ndaloj që të gjuaj, shtu bën për 3 gjuam, oh, me tabel, me tabel, me fat, e ka hedhur, në tepër se e ka gjuajtur, ja që ka shuar dhe ullet në 4 pikë diferenca. Davis, gjuan, për 2, nuk ka shuar. Tomi na bet, doja është ashtësuar, vërtet. Gorea, ecën, drejt zonës, ja ku gjuaj, sak nga koshin kosh, ullet në 2 pikë diferenca. 58-56, Vllaznia ka kërkuar pushim. Pas janë disa kundërshtim në radhës, janë tre kosha radhës i TTU. Kthyer pas pushimit, Miljatovic që për sa i përket sulmit vendosur i kërkonte pra një nga qendrat që të rinte të qëndronte lart dhe i kërkonte pra një kombinim aty lart që pas bllokut më tej për të kryer dhe atë që ka pushimin që të qëndronte lart, ndërkohë që i kërkon sulmin e shpejt. Duhet hapeni shpejt, i thot në sulm të shpejt, por dhe i foli dhe për mbrojtje. Ndërkohë me 2 piku dhe Vllaznia. Topra ka Strober, i cili nxiton përpara. Pasi te Korea, që gjuan për 3, nuk e shnuar, kundër shumë i kraun tjetër, Shestani niset, Shestani pasin tek Lekdreja, Lekdreja i që në fund topi ka mbetur në këmbët e Goreas. Dhe duket, është faul i 4 të Goreas, që ndrohet tani Ogden e loj, do të ndrojë Goreas që ka 4 personale, rrezikon. Dhe po Lek Drea i tiri, kalojnë sekondat dhe në fund pason të Dixon, ja ku është Cooper. Cooper i tiri në fund për 2, sak. Plus 4, Vllaznia, 60-56. 4, Strawberry. Qojnë, Strawberry, topi të Dukri. Dukri i tiri pason aty, në qëndër poshtë për Richardsonin, kombinojnë bashkë, ja dhe shnonë në pak vëshirësi. Rezikon pak Dukri, kam të një falën tekniki, drejtoj gjyqtari dashpër. Erje, Shestan. Elon tani, të flekën dreje. Flekën dreje, dhe përton, ja në fund, sak, do të këtë i gjëtë e tjirë. Erje, në gjëtë e tjirë është vërtet tensionuar. Pjesa e... edhe mënyrës se si detajet komunikojnë me njëri tjetërin, shënojnë dhe i drejtojnë pra kundërshtarët e tyre një të vërtitur pra sikur ja dedikojnë atë kosh pak më parë Dukri tani Lek Drea kjo tregon pra që edhe ndjejnë peshën e kësaj ndeshje dhe pak nervozizëm. Loja është pikë për pikë,
Tani është me 4 pikë me 2 pikë, kështu që janë ndërkohë gjuajtja. Ndërkohë nuk ka shtuar, niset Ogden, Ogden depërtimi vetë me të majtë, nuk ka shtuar, po është Dukri shutja. Edhe njëra i me futurimin e radhës, një top që e zitron nga tabela, asë që prejtë dërsa të zbresin top, po ashtu e zhjut në ajer. Ndërkohë Cooper, pasi Cooper, këta kështë njekë ndreja. Javi një, njek drejë. Në fund dhe përtojnë, pasi poshtë, e pasi vija. Dhe të vija është, ndërkohë, të shojnë, një kërkon Miljatovic, gjithtarit. Shikojmë, ndoshtë nga përshëritë dhe kuptojmë nëse ka të drejtë Miljatovic, sepse i kërkon që nuk ka patur të vijim. Shojnë tani, topi nga vija fundore. Edhe një Cooper. Shikojmë, Cooper pasin të këpaslia. Ja ku vjen gjuajtja. Nuk ka shtuar, Dixon me topin. Jo, në moment të dytë, e merë Ogden, që një subin e të utës, me Pelis Gjertani, që ndalon, për nuk gjuan, Ogden, Stroberi. Kalon të njërë të Dukri. Shohen, Dukri, fundet dheri poshtë, për dy sak, sak, ka përrazuar të uta, 62, 62. 1 minutë 20 sekundë nga periode e tretë. Topin e ka Martin. Niset Martin, ja aty poshtë Dixon, o ka falë. Ka falë, në kohë që duhet t'i kujtoj për minutat e shestarës, për përmënda pak më pak që është ndruar edhe në pjesën e parë, disa minuta, por duhet t'i kujtojmë që ai vjen nga dëmtimi, nga një tërheqje muskulare dhe patjetër që Bilali po mendon pra që të mos e sforcoj shestarën në ndeshjet e parë të tij në tërë kthye. Jep disa minuta dhe e lëmë të i të qetësohet. Nga dhe për të patur dhe për ndeshje të tjera gati. Kjo është arsye pse Martin ka sot shumë minuta në organizim. Në kohë shënon Dixon duke e lëmë tashmë të diferencë me vetëm një pik, pra vlas një u dhejqë me vetëm një pik, 63-62. Dukri, Pelizier. Perizier, cili ndalon dhe gjuan për 2, nuk ka shkuar, madi topi ka përfunduar pas tabele, dhe i takon, pra edhe një Vlasdis, në po që kujtojmë në ndeshën tjetër mes Partizanëve dhe Dinamos, ndesha shumë e fort, shumë e kuribua, dhe që Partizanëve vetëm një pik 50 dhe një me 50, dhe vetëm një pik në periodën e 3. Nisëve, Stroberi, pasin, oh, ja! Kundër sulmi i shpejt me Ogden që shënon dhe kalon të utën nga avantaj 64-63. Plus një të uta kalon avantaj pas shumë minutash. Qënë periode dhe dytë, nuk ishte kaluar. Në kohë, Jako është Lekndreja, po dhe zhytja ti. Edhe zhytja e Lekndreja që e qonë nga avantaj vazdi 65-64. Kadën e Stroberi, 35 sekundë të fundë në kësa periode. Stroberi, do t'i pasër Richardsonit, ja depërtimi dhe në fund, poshin nuk është i vlefshëm, ka ndaluar luajt për para, pra, falli është i Faslis, që është dyti për ta dhe i katërti për skuadrën në këtë period, vete 29 sekonda gjithse nga kjo period, 14 sekonda për sumin e Taudis, e katërti Ogden, Dukri, Stroberi, ja dhe një, Stroberi, Ogden, ndërko, aty poshtë, Richardson, gjuën me të majtëm, nuk shëno, topi deli ashtë, i takon të utës, po gjyqtari, dhe në kronometer janë 2 sekonda, por të shikojmë, po, 14 sekonda, ndryshon në kronometer i sulmit, janë 14 sekonda, në total janë dhe 16 sekonda nga kjo periodë. Shikojmë qëfarë, qëfar do të ndryshojnë në ja pra duket ka një ndryshim tek kronometri, sepse duke qenë se nuk e ka prekur unazën e koshit të gjyqtari, pra në tavolinë gjyqtaris, atëherë nuk është 14 sekonda sulmi, po është vetëm 2 sekonda, pa që
Po të ka dalë jashtë, kronometri nuk ndryshon, këthe kërkon Bilali. Ja të shojmë gjyqtarin se çfarë vendos në këto momente. Pra, kërkohet nga gjyqtarët që në kronometër të ketë 1.5 sekonda. 1.5 sekonda, jo 2. Është patjetër problem për të kuptuar tani në fund se atje shënon vetëm 2 sekonda, megjithëse ja gjuajtja dhe nuk ka shkuar Richardson. Ndërkohë Tomer ka Dixon. Shikojmë tani 10 sekonda nga përfundimi. I periudhës tret. Në vend Lekndreje, 6 sekonda. Lekndreje, Deverton, Lekndreje vet dhe bllokuar fort tot fort gjyqtari. Do ta shikojmë nga përsëritja sepse është kaluar, pra është kaluar trajtori më lart, ja shikojmë edhe një herë. Po, po, është kaluar. Ndërkohë ka përfunduar periudha e tretë. Pra, Vllazniu ka 67-64, regjia në e dha shumë eksakt këtë pjesë, pra, kujtojmë që në dëvërtimin e Lekndrejë, Tobia ka kaluar pikën më të lartë të trajektores, dhe si të thoj, është dënë, pra, kosh i regull. Kosh i regull, kështu Vllazniu ka 67-64, e dëgjojmë. Me 53. Atje duhet të ende periudha e tretë fundi, pra. Ndërkohë nisim periudhën e katërt tonën. Udhëheq Vllaznia 67-64. Tek në katë Dukri, ja dhe një Pelizier. Ndërkohë Richardson me fort shkon. Nuk shënon. Nuk shënon. E ka marrë Martin. Edhe një Tarin. Kalon. O, ja Vjedhja. Vjedhja Ogden Veçkon. Ja dhe Zhytja. Ja dhe Zhytja Ryan Ogden. E afrohen tani në vetëm një pikë diferencën. 66-67, pra Vllaznia me vetëm një pikë. Me kohë dhe një, një këtë dre. Sonder, pas lija. Ja topi për tek Martin, por dhe ljasht. Dhe ljasht, një kombinimi vështira të kosht. Kosh i radhës. Ka një problem të vogël duke mbrojtje e Vllaznisë. Plus një tani të uta 68-67. Edhe një, Tarin. Tarin, dhe përton. Në fund, ja dhe një devim pak të mbrojtës, për sobi të kanë të njërë Vllaznisë me Cooper, që gjuën, kosh edhe personal. E ka dhe një gjuën gjuën. Kalon Vllaznia një pikë plus. Shohem tashmë, plus një është Vllaznia 69-68. Ja dhe gjojt e mirë, po që gjojtarët që janë parket edhe po ngarkohen pak me personale, që në fund të ndeshës ka se si do tjetë situata. E ka marrë Strawberry 70-68, Vllaznia u heq. 4, Strawberry. Dukri. Edhe një, Pelizier. Jaku dëpërton Pelizier. Në fund të di shënon. Para zonë lojnë. 70-70. Para zonë. Në dhe Lekndre. Në dhe një kalon të Cooper. Shonten, Tarin. Në dhe vjen gjuaj dhe për tre. Nuk ka shkrua. Për më të vetë ka marrë fastrije cilë është të poshë. Por, në dhe jashtë të Cooper që gjuajn për tre. Sakt. Sakt. 6 pikë të fundë të Vllaznisë ka shkrua Cooper. Dhe Jaku është plus 3 të një Vllaznisë. 73-70. 4, Pelizier, që gjuën, nuk shënon, kovin të belje, ka marrë Lekndreje, Zitonaj, Shon, Lekndrejaj, po që të rritë dhe një pas, e ka fastlija, e lënë darin me një, Martin, Shon, Martin, i siri, në fund, ja dhe gjuën, ja, ka fal, dhe të ketë gjuën dhe tjera, Partizani Dinamo, 61-56. Është për momentin i vetë informacion që kam pra për të ndeshje, ndërsa për Goga Tirana nuk e kam të informacion
Në të moment, gjysmë finalja tjetër, pra. Si të qoftë, kjo ndeshje me shumë rivalitet, pra. Ndërkohë në takimin tonë, vllaznia pra me plus 3. Shikojmë tani gjyra e lira të Martin. Vetëm që të gjitha ndeshjet do të jenë në orën 19:00, pra edhe në ditët e tjera të play-offit. Shëndani Martin, ja dhe gjuajt e dytë. Dhe shko në plus 5 Vllaznia. Në minutash më të madhë pëse ndeshje Vllaznia ka patur avantajin. Edhe Strawberry. Jakut e përton. Në fund pasin të Richardson me zhytjen. Plus 3 në të moment e Vllaznia. Kavi e Martin. Kalon dhe këtarin. Edhe jenë letë dhe rejë. Shpetani dhe Cooper. Cooper. Kërë që ndrështë astori ka të dresë, që Tobi ka prekur këmë dhe të trenit, pra që është ja është në gjithë. Lekë dhe rejë. Gjuhën për dhe. Nuk ka shnuar. E ka marë Perizje. Perizje. Së kërë që në vjerë dhe këtë dukri. Sërishë të Strawberry. Sërishë të për Richardson. Edhe njerë, Perizier, që gjuam për 3. Garazon, 75, 75. Ndërkohë që ndalon lojë, se të shkërkuar pushim në këto momente. Dhe shkërkuar pushim 75 me 75. Një pushim pra që e ka kërkuar Vllaznia. Një barazim shumë i bukur, 6 minuta nga fundit në Rërmiq. 6 minuta nga fundit ndërsa në Partizani Dinamo, 63, 58. Ka e barabartë në ndeshën tonë, 75-75, 6 minutët dhe fundit, në katën, Tarim, pasi poshtë, Cooper, Cooper, shënon, asiste shumë, mirë nga Tarim, Arin shënoj, dhe ja ku jemi tani në plus 2 për Vllaznin, katën, Strawberry, Strawberry, kalon dhe njerë, tek Perizier, që gjuan, për 3, nuk e shkuar, në fund është Dukri, sa për 2, ka parazuar. Edhe një faul, edhe një gjuhë e dedi. Pra një luft aty në tabeli, fundit është Dukri që e zotron këtë top, për atë që ajtë shumë, pra Bilali i foli të tive në pushime. Dhe ja, gjithka e barabar, Dukri je pa avantajin në një 78-77. Lek në re. Sondali, lek në re. Shëstani me njërë të Cooper, ja gjojnë e ti për 3, për nuk shënon. Nuk shënon, kujte një trepik që di, sepse ka disa minuta, ka shumë minuta që nuk përshënon. Ndoshta aty të cepat e ti të zakonshëm, shënojnë në fillim e kësa periode, vërtet. Por tani i duhet që tjetë konstant dhe e ndronë Bilali. Sepse i duhen 3 pikshet e ti, por në këto mende lëtë pushoj pak, rikëthen dhe njërë Shëstanin. Jakur, Strawberry, a i ndalon për 3. Nuk shënon. Ka dhe njërë sëmë një Vllaznis, me lekë në drejë. Shëstani, kërkon në skemën. Kërkon në Shëstani, ka dhe njërë Tarim. Tarim për të Davis. Jakur që njerë Tarin dhe hapa një takon të utës ja dhe gjithari që je seron pak Bilalin për të hapët e fundit 5 minuta 28 sekonda me plus një të uta si që prisnim të sfid të ekulibruar të fort ja dhe depërtimi Dukri. Ka falë që gjyqtari është Tarin, mos ga bëjt në ditë personali 4, jo i pest,
i 5 të arin dhe lojen. Personali 5 të i të arin, i tiri ndosa nuk është në djenim, pra që kishtë 4. Dhe ja e mbyllë ndeshje me 5 personali tani Dikson e lojë. Në të vishë kjo do ta ndëshkoj Vllaznin, dalja e Tarin me 5, një forcë e madhe aty në zonë dhe në qëndër. Këtë Dukri nuk shënon të parën. Këm që në këtë ndeshje deri tani nuk ka kaluar asnjë skuadrat me mbi 10 pikë. Maksimumi është arritur deri në 10 pikë avantazh në periudhën e dytë nga Vllaznia. Por asnjëherë më shumë se 10 pikë. Tani në këtë moment jemi në plus 2 për Teutën, 79-77. Dëgjoj që ata të jashtë është ka dorëzuar vet. Pra, Shestari, ndërsa përsa përket takimin mes Goga dhe Tirana, 74-49, nësa duket, duket që shkëputur Goga. Katëri, Stroberi. Jadhenje, Dukri. Dukri qiri dhe përton, dhe kraj i maj. Gjuhën, sak, sak. Dhe katën gjuhën dhe gjithë. Shkojnë në këtë mende në plus 4 të Uta. Janë ngarkuar, lojtarët e Vllaznisit tani, edhe Fastia është me 4 personale. 81-77, ja të gjuhet e lirë e sakë. E ka marrë tani Shestani nga kanë gjithë, 82-77. Shestani të të skemen, që ja kërkoj Stoli, pra. E të të deri poshë, të deri, e dhja Shestani. Shestani, dhe vërtimi, i shpeti ti. Dhe në thonë ka falë, shojmë nësë është dëmtuar. Nuk ka probleme, është gati për lojë. Kështu do të ketë dy gjë dhe qira. Duke gjatë për pjasë mund të këtë marrë pak goditje në fytyrë. Ale, ndeshja luhet në Shkodër. Pra të shtu në Vllaznia e Shkita Utën për ndeshjen e dytë. Tërë e 2-78. Ja dhe gjuajt e 2 Shestanit. Dhe arrin që në Shestanit. Pra të dy gjojë duke e quar në 3 pikë diferenci. 4 minuta lojë. Edhe, Stroberi. Shonëtën, e ka marë Perizier, shurëcon pak blokën, dhe përtojnë në fund, blokot. For Richardson! Shpar zhjurë, Richardson nga Hiqi. Ashtu, me një mbrojtës për balë, 25 dhe njërë të uta. E ka dhe një, Shestani. Shestani, edhe përgjimi shpejt është në fund, Lek Ndrejaj, pas findës, dhe për tonë, edhe njërë, tek Shestani, bukët pasi, nuk shënon, po, në fund, po, shënon për tre Shestani, një top që për plaset të aty në nazë dhe vendosë në fund, hyrë vetë me plus 2 në këto momente të uta, 84-82, jemi më pak se 4 minuta lojë, kërkon skemën, Stroberi, vënohet Ogden që dali, kështu që e merë në këto momente të kri, dhe për tonë dhe në fund me të majtë gjua sak, duke i qëfar një që nëjë gjithë ndeshë për shonë të rinë periode 4, dhe ka kaluar në plus 4, dhe uta, 86, 82, 4, Shestani, Fastria, Fastria, me Shestani, postoj poshë Dikson, sa në kaluar ka kërë gjatë, pasin në cepë, Dikson, ka mundësi për 3, sak, 2-3 pikë shërështë, Vllaznia, edhe një, me një pikë diferenca, 86-85, udheq Teuta me vetëm një pikë, 3 minuta lojë. Katani, Stroberi. Dukri, e ka humbur për një moment topin, e ka rimar, ndërkohë gjyqtari thot hapa, hapa thot. Ka hapa dhe i takon edhe njerë Vllaznis, ose pak kop forcish, edhe njerë i nga kontrol, i rimor sërish. Hapa, hapa, dhe shumë i Vllaznis. Shestani, Dikson. Dikson me Lek Ndrejaj. Kalon të Davis. Davis dhe përton, në fund për 2. Sak, Vllaznia kalon avantaj.
Kalon avantazh. 87, 86, me vetëm 1.10 Vllaznia, 2 minuta 20 sekonda ka fundi. E ka Stroberi. Në fund të cep, tek Ogden. Ogden, në fund për 2. Foul, foul, do tjetë në vijën e gjyrat e lira. Shkojmë dhe Miljatovic, njëri të Rutës, pra irrituar për lojën e djemëve të tij, jo për probleme në gjykim. Sepse kanë lejuar, pra ishin pak më parë me 5 pikë avantazh tani e kanë lejuar Vllaznin që të kalojë në avantazh. Barazon Ogden. 87-87, 2 minuta e 15 sekonda nga fundi. Ja të shikojmë edhe gjuajtjen e dytë. Dhe 2 shëron, kalon e 1 pik plus të uta, sull një Vllaznis. Ka marrë dhe në Shestani. Të balë ka Perizjeris. Dixon. Edhe një dhe këtë ndreje. Kalon dhe në Shestani. Cili, të kërkon atë cilë, pau, për të gjitari, pau. Që është 54, është Dukri, pra që ka shkaktuar. Është i katërti, personali i katërt për Dukrin, ai rrezikon. Në këto topi do të nisë nga Vjansore. Nga Vjansore, do i ka katër personale, ashtu si dhe Vllaznia. Jakë. Erdhje. Shestan, Deberton. Shkon me djathën, trajektoria. Ka shënuar, ka shënuar, kërkojnë. Jo, nuk ka kosh. Nuk ka kosh. Do ta shikoni dhe njërë nga përsëritja, sepse ka prishur punë vetë lojtari ti, shikoni çfarë ndodh. Pra gjuajtje që topi po shkon drejt koshit e prek Dixon, nuk duhej, nuk duhej. Dhe kjo ja anullon koshin. Ja anullon koshin. Por do të ketë dy gjuajtje lira. Pra Shestani mund kishte kosh dhe personal, por Dixon e preku topin, gjë që nuk duhej. Dhe kjo e bën të pavlefshëm koshin. Gjithçka e barabartë, 88-88. Janë nxitimi i Dixonit. Shikojmë tani dhe gjuajtjen e dytë. Shestani e shënon vetëm me 1 plus Vllaznia. Me 1 plus Vllaznia. 89-88. Ulet Davis. Ato që lojësh një herë Cooper. Shikojmë tani Strawberry. Disma si nuk kërë pushim nga trenerët, edhe ndrimen nuk po kryen as tjerit. Strawberry, Strawberry, vetë, me tabelë, nuk shënon, aty me tabelë. Dhe ko, po, fal nga Ogden. Fal nga Ogden, sumi i takon në Vllaznis, por do të ketë bygjë dhe lira, sepse shpërcuar në personaleve. Ja, shikon edhe njerë. Shohë Miljatovic se si po i fletë, dhe të ti pra Ogdenit. Se tani në fund, duke qenë ndeshja kështu me një pikë diferencë, me këto detajet vogla po ndahet dhe po ndryshon, që kjo mundet të gabosh dhe qka dhe tim, pra, sepse një personaj jetë gjuajtje, por nuk ka shtuar të parë në lekë në reja, ja të shkëm të dytën. Dytën, Vllaznia është në avantazh me një pikë, 89-88, 1 minut e 32 sekonda. Dhe ja ku e dyta është sakme, plus 2 Vllaznia. 90-88. 1 minut e 30 sekonda nga fundi. E ka marrë Strawberry. Shikojmë tani. Patjetër që lojtarët në fushë kanë shumë emocione. Dukri. Dukri. Ja ku kthehet. Gjuan për dy. Sak, Barazon. Barazon. 90-90. Barazon. 1 minut e 10 sekonda. Shestani, 90-90. Edhe një, Faslia. Kalon të Lek Ndreje. Lek Ndreje, pasin për të Shestani. Shestani, kalojnë sekonda, 5 sekonda ka Vllaznia për gjuetër. Shestani, për 3 gjuan, Shestani, nuk ka shkuar, to me tabel. E ka zotruar, të uta, jemi në 50 sekonda të fundë në ndeshjes. Ogden, tek Strawberry. Strawberry, shohem 20 sekonda nga fundi ndeshjes. Strawberry, pasit e këdukri.
Pasi në fund të Richardson, për balë me Faslin, Jakub Fejet, në fund Gjuan. Për dy pasenua, për rrëta në avantaj, nuk me pushim asinja trenerit e Katani, Shestani. 25 sekonda nga fundi ndeshjes, 92 me 90 u hejtë Sauta. Shestani, Edir Dixon, ndërkohë kalon të këtë Ndrejaj, Gjuan, Faslija të poshë, në këtë rëmuj, një top që mbetë në duar e Dixon, Gjuan, nuk shënon, top nga bejnë, nga Stroberi, dhe se këtë fa, 6.9 sekonda, 6.9 sekonda, 92 me 90, ka Gjuan të lira, ka Gjuan të lira, ndërkohë që Bilali kërkon në pushim, nëse shnohet gjithmonë gjuajtja e dytë. Pra, Stroberi ka dy gjuajtje lira, kërkon pushim Vllaznia për Sulmi Pasardës. Të parë, plus 3 të uta, 93, 90. Shikojmë darit të dytën. A tjetër që ka shumë në cilë ndryshe, një dhe mundësi Vllaznisë që të barazoj. E dyta e Stroberit. Cilën, e shumë, plus 4 të uta. Plus 4 të uta. 94 me 90. 6.1 sekonda nga fundi. Në kohë, le të dëgjojmë stolin e Vllaznisë. Nuk është ti, të në përbërë në ozën, gjithë të tonda dhe ndyre. Në të të tonda, në të të tonda, në të të tonda, në të tonda, në të tonda, në të bëjë Vllaznisë, në ndeshë shumë në tua, e cila ndoshta u të këtë vetëm në sekundet e fundit dhe në aksionet e fundit në të fitore në vetëm 4 qëtë, 94 me 90. Por pak sekonda nuk do të jemi më njëherë në parket me të dy trajnerët.